Jemi kthyer në studio për të diskutuar golin e shqiptarit Mustafi dhe si dhe fitoren 2-0 të Gjermanisë. Kaski, një gol i Mustafit zakonisht të tillë bën ti me kokë. Po, një loj shumë e mirë shkodran Mustafit, kisha me thonë mos them tash jo pse ka shënuar golin, po ka qenë edhe me përmendim timin lojtarë edhe i ndeshjes duke qenë kryesor në mbrojtjen e gjermanëve dhe një paraqitje jashtëzakonisht në Breslan, se duke marr parasysh edhe pozitën në cilën është inkuadruar pas lendimit të Mat Hummels, mendoj se shumë vështirë do ta ketë tani Joakim Löw të bëjë zaventimin kok me kok Hummels Mustafi pas paraqitjes së tij të mbrojtjes. Shfrytëzoi rastin shumë mirë në vend të Hummels, ja, shumë më dia. Ndodhen këtu shumë shkodra Mustafi ka qenë me fat edhe në kampionatin botëror kur u mbajt në Brazil pas lendimit të Marco Reus, është ftuar urgjentisht në momentet e fundit, lojtarët e fundit. Edhe ka tregu lojra mjaft mirë edhe në ato momente pikërisht ka nënshkruar edhe kontratë me Valencian. Tash si duket edhe ndepe për cilë foti, dhe pas kësaj lëndimi të Hummelsit, paraqitja më them kryes më e mirë e tij tek gjermanët edhe gjithë ndeshjes e tij ishte. Edhe goli i parë zyrtar në ndeshjet. Goli i parë zyrtar gjithçka mirë për të në këtë fillim kampionat evropian. Ardian, pas golit Mustafi bëri paraqitje shumë të mirë edhe me Jerome Boateng në qendër të mbrojtjes së Gjermanisë. Po Mustafi natyrisht 100% e arsytoi besimin e trenerit Joakim Löw. Thuaj se është në formë jetësore dhe në hap jetësor për karrierën e tij, në një konkurrencë anëkombëtare siç është kombëtaria e Gjermanisë, natyrisht duhet paraqitje të tilla, atu nuk falet asnjë gabim, nuk falet asnjë minutë, asnjë sekond, gjithçka është e perfeksionuar. Goli veç ja jep atje shin dhe të sharmin e lojtarit ndeshës, stabilitetit që ka. Edhe pse UEFA.com lojtarin e ndeshjes se bëri Toni Kroos. Toni Kroos është lojtari klasit botëror. Është lojtar që mban barrën e lojës Gjermanisë. Ka edhe lojtar tjerë klasit Toni Kroos, por natyrisht në formën ku luan edhe në ekipin ku luan i takon epitetin është ai i lojtarit të ndeshjes. Vlen theksohet që Gjermania u paraqet një Gjermani tipike si s'din të luaj, edhe golat ishin tipike gjermane. Për të qëndruar edhe pak te Mustafi, gjatë orëve të fundit ka informacione që Milan, Inter, Roma, Juventus, katër skuadrat italiane duan Mustafin. Pas kësaj paraqitjes, cilën e ka realizuar mbrëm, thuhet se katër skuadrat kryesore në Itali, mos them edhe Juventusi, ndoshta i prin asoj vollës për shkodran Mustafi, kanë interesin të jashtëzakonisht për të flitet edhe në sponë për të Barcelona. Mirë po dihet se te Barcelona është shumë a vështirë të kyqesh, por për Itali mendoj se nëse do kalonte te Juventusi do të bënte një hap shumë të madh të karrierës së tij. Tani për dalë te Gjermania, ishte duke thënë një Gjermani tipike? Një Gjermani tipike, tipike gjermane, loj tipike gjermane, gola tipik gjerman, ashtu siç e ka epitetin në futbolin botëror. Jo rastisht një Gjermani bën një loj tillë dhe paraqitje tilla, për një Gjermani tillë është dash gjenerata, është dash sakrifica dhe plane më afatgjate. Dihen krizën e futbollit gjerman më herët dhe planifikimet për një Gjermani tillë. Jo rastisht është paraqitur si Gjermani e kampionit botës. Gjermania nuk hin me tjetër synim. Ata din gjithë, gjermanët hynë me synimin e trofeut dhe nuk guxojnë dhe nuk mund të binë në një ritëm më poshtë. Edhe pse është thënë që Gjermanisë mbrëm i mungoi spektakli, madje golin e dytë e shënoi vetëm në minutën e 93. Jemi dëshmitar të këtij kampionati evropian, të gjitha ndeshjet kryen me rezultat minimal. Kisha më thonë për ajo minutat e fundit gjermanët që arritën të realizojnë për 2-0, gjitha ndeshjet kanë qenë minimale dhe vetëm skema taktike, kisha me thonë, diçka shumë e vogël nga bim në brojtje ka vendus të këfitura. Duke morë parasysh se Gjermania ka mbizotruar gjithë takimin edhe shumicën e kohës ka luajtur në pjesë lojën e Ukrajinës, por kisha dosh me deklaru edhe Ukrajina s'ka qenë cinike, ka pasur edhe dy raste 100% duke ndihmuar Nojeri dhe një rast nga vija e portës Boateng arrin të alargoj topen dhe këtu kanë qenë kryesore të Ukrainës. Ndërsa Gjermania kanë bizetru me mbojtjen e topit dhe me lojën e sojët e cila në pjesën e dytë kësha me thënë nuk ka lënda asë edhe një rast për Ukrainën që të rrezikoj fiturën e tyre, edhe sa do që ishte minimale dhe në minutat e fundit të takimit. Një ekipi kompletuar me super portier si Neuer, mbrojtje të mirë, me sfush po ashtu stabile, mirë po, sulmi vetëm me Mario Götzen, si du do mbrojtë?
Sulmi me Mario Götzen do këtë... Një nënsh falso. Falso nështë ta për aspektin Gjerman, po në bazë lojë që fare po aplikon, në bazë krosime dhe edhe asoj lojë që po aplikon Gjermania, thuj se nuk jetë ato asë njëherë një sulmus. Me sfusha transformohet shumë shpejt në sulme dhe bëhen dy sulmus, tre sulmus, ata sulmus të treta apo të krahët hynë funksion zakonisht shpesht të Gjerman. Sidomos Müller, me atë stabilitetin e krosit dhe ato paset e sakta atë sigurta që jep, Gjermania nuk do të ketë problem as grupin. Edhe pse Ukraina në cilësi që ka koha dhe që ka mundet, në kaqikun e saj, përbol një Gjermanie u duk shumë stabile. Po, gjithëse vlenë theksot. Ja, okej, minutat për shkojnë, nuk kemi me ko për të folur për Gjermanin. Shkojnë me ndeshjen Spanjë-Çeki ku fituesin e vendosi Pike. Po, më kronikat e ndeshjeve, edhe Spanja, kampioni, ish kampioni botës dhe Evropës, e nisi me fitore. Po, një dominim i Spanjës, kësha me thonë prej minutës të parë, për kunder rasteve, disa rasteve të kundërshtari, Spanja ka qenë dominuse dhe ka kërku në gullin gjatë gjithë takimit, vetëm në fund me një gull të Pikes, ka rritur të shjoj tri piket e parat të cilat frëmzojnë shumë më shumë që të luajnë dëndeshjet ashme më lërshëm dhe të jetë me relaksuar gjatë pritjeve të dy takimeve tjera. Këto janë tri pikë shumë të rëndësishme, sidomos ato minutat të fundit se cilat vinë pas një stërlodhe të futbolistëve duke ndjekur rezultatën dherë në fund. Sigurisht nuk ka edhe grup të letë Spanja, ka Kroacinë dhe Turqinë? Po, në kisha me thonë, sinqerisht, Kroacia më ka befasu me luajnë e soj dje, një dominim total kunder Turqisë, kisha me thonë vetëm në fund në Turqia, më them në 5 apo 10 minutat e fundit, ka rritë të marë pakës vetën dhe kur s'kishte më gjithë që hartë të humbet, a rritë të filloj të sulmoj. Dhe atë pak kryuar ndë një rast? Pak kryuar ndë një rast të mirë, ndërsa për Kroacin vetëm 3 goditje transversales, vetëm pjesën e dyte kanë shpëtu nga një fiturë me thellë në ndeshjen e djeshme. Po, me Turqin. Atëherë, Ardian, si të dukë Spanja? Është një kandidate bashkë me Gjermani, dy përfaqësueset kryesore si pas medjave, bashkë me Francën. Po, Spanja natyrisht është një top skuadër me gjitha elementet e saj, në gjitha reportet. Jo rasisht është ndër skuadrat, apo ma mirë me thonë skuadra, me mirë në botë, bën lojnë matë mirë. Natyrisht që Çekët kanë kalzu stabilitet shumë në mbrojtje dhe në defanziv, dhe jo rasisht i kanë përbalu gjitha tyre sulmeve të spanjolve, si zdin të i bajnë ata. Goli erdhë në minutat e fundit që nuk është dukurije spanjolve zakonisht, shënojnë më heret, kryin lojnë pache më heret, por shënojnë një qëndër mbrojtës, një pike që e jepe atë epitetin e futbolit spanjol të aman që nuk ka mbrojt statik ose nuk ka sulmus që duhet shënoj, për gjithë ekipi ka detyra ofanzive, për gjithë ekipin janë primare gollat edhe shënimi tyre. Si shpjeguat kjo dukuri, pra Spanja njëhet për futbol të bukur tika-taka dhe e vendos një mbrojtjes me një gol me kokë? Po, dijet, zakonisht Gerard Piqué dhe me Barcelonën e ti kur arrinë të fundi ndeshjes dhe rezultati është ashtu si që është të sëda i merë primatin të ikën në fazën e sulmit dhe nuk këthejhet edhe shumë ma që mbropa, duke pasur parasysht e Barcelona zakonisht që ndrënë në kisha me thonë Mascherano, këndeshe ka qenë Piqué, Piqué është ajte cilët në disa raste ka qenë në fazën e sulmi gjatë të ndërprerë dhe nëse shijet në sekuenzat nga dalësume nuk ka tentu as të këthejet mbropa të mbroj zonën e tyre. Zakonisht e ka fundi ndeshës, kanë kërkuar golin me krosime dhe atë Piqué është e kanë arrit duke një mirë kuptemi mirë mes e Iniestës dhe Piqués arritit aja sjellë fitore në Spanjë. Barcelonës. Atëherë, një koment i fundit për ndeshjen që u zhvillua sot në ora 18. Irlandë, Suedi, Barazim, 1-1, zhgënjen përfaqësuesja Ibrahimovic, a mund temi? Ndështë në bazë të lojës një epilog reali, ndeshjes dy kundërshtarë me zvetim, thujse me të njëjta cilësi, me një nëancë më të mirë të Irlandës. Natyrisht që Ibrahimovici si idhulli i Suedezve, shfaqet momentet kur duhet, edhe pse pas një autogolin është, apo e kreu punën ashtu si gjruhet edhe në kohën e durë. Marë përgjësi, rezultat real në bazë cilësis që kanë edhe potencialit që kanë në këtë Europian. Kaske Ibrahimovic?
Po, kisha me thonë si Star dhe Ardioni është një barazim i merituar i dy skuadrave. Mendoj se në Irlanda një qik ka qenë skuadër më e mirë në takim dhe vetëm një autogol ka arritë të nxjerrë një barazim të Suedez dhe për mendim timin Suedia nuk ka dhe kumedicion dhe lojë të bukur. Dhe nuk e besoj se do ta ketë në këtë grup në të cilën ndodhët, nuk besoj se do ta ketë të letë të gjitët lartë në tabelë, duke morë parasysh që ka ndeshet vështira në dy ndeshet arshme. Okej, për pak më shumë se 30 minuta, fillon ndeshja Itali-Belgjik. Natyrisht për përndeshin Itali-Belgjik nuk ka edhe shumë prognoza dhe shumë analiza sepse nuk dihet hala paraqitjet e sakta të tyre, sidomos të italianëve ata janë kombëtarë dhe skuadër që din të befasojnë dhe janë të lojtarë ashtu në formë, ndërsa Belgjika ajo Belgjikë e zakonshme që ka qenë edhe në eliminatore, besoj shumë që ka një ngritje të jashtëzakonshme, ka një ngritje në cilësi dhe në lojtarë, ka lojtarë që luajnë liga të mira dhe lojtarë shumë kualitativ, por besoj që Italia nuk guxon të lëshoj rastin edhe të kalkuloj me pikë, i vijnë vetëm 3 pikë edhe hyn vetëm për 3 pikë. Kastrat, çfarë pret nga këtë takim? Personalisht e pres një fitore të Belgjikës, duke marr parasysh gjitha ndeshjet e grupit. Edhe nga bastorët, kuotat është favorizuar Belgjikën? Edhe kuotat kam po se janë shumë që favorizojnë Belgjikën, po pikërisht edhe unë mendoj se pres realisht një fitore të Belgjikës, duke marr parasysh edhe cilësinë e futbollistëve cilët ka ndoshta duket një Belgjikë e vogël në bazë të asaj historisë, por kjo Belgjikë me këta emra dhe me këta futbollistë jam i bindur se nuk do ta lë të lehtë asnjë kundërshtar që ta kalojë. Okej, Kastrat dhe Ardian, faleminderit shumë që ishit sonte në Eul Arena. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë, shikues të nderuar, tani kalojmë të një blok i pasur me lajme nga kombëtarja e Shqipërisë, ndërsa ne do të takohemi përsëri nesër në orën 20.